I shoqëruar nga Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, Kryeministri Rama vizitoi ambientet e rehabilituara të Spitalit të Traumës. Spitali i Traumës, që prej ndërtimit të tij asnjëherë nuk është investuar dhe janë dy investime radikale në fakt që janë kryer për ndryshimin e të gjithë shërbimeve lidhe me urgjencën, reanimacionin, shërbimet pritëse dhe pastaj është realizuar gjithë pajisja e plot me aparaturat biomjekësore dhe spitalore. Përpara kamerës së kryeministrit, dhanë mendimin e tyre edhe disa mjek. Ska ndodhur një revolucion teknik i paparë. Dhe ne sot mund të krahasohemi me spitale bashkohore nga ato që kemi parë në Itali, në Gjermani. Nga 30 vjet që punoj në reanimacion dhe në anestezi, kemi shpëtuar edhe ne, domethënë sepse është aparatura e timeve të fundit. Jemi më të sigurt, më të qetë. Punoj më lehtësisht, sigurisht edhe të smurët janë më të garantuar me këtë lloj investimi. Edhe pse unë do të thënë jam duke ja u lënë stafetën të rive, meriton falënderimin sepse do punojnë shumë të qetë dhe shumë mirë. Ndërsa vetë Rama foli për një ëndër që bëhet realitet. Kujtohet që para 4 vjetësh ishte një spital lufte. Po e kesi para 39 vjetësh që kam këtu. Po e kesi para 39 vjetësh se si ishte vërë më dorë. Sot është një gjë krejt tjetër. Edhe fakti që është i gatshëm për të akredituar dhe për të certifikuar me certifikatet e Bashkimit Evropian, duke filluar nga gjithë instrumentat mjekësorë, procesi sterilizimit, plus pastaj edhe gjithë zonat e reja të pritjes të trajtimit, të rehabilitimit, është një realisht ëndër që bëhet realitet. Materiali filmik i u shpërnda medias nga zyra e shtypit pranë kryeministrisë.